Sigen i festuar sot, qik pash të veçanda sot, si vjetë. Shumë mirë, si vjetë koronë, si pa njërës. Gjitha si keni ma leje? Pa tjetër, e kemi leje. E para njërë gëzuar pashkët? Gëzuar pashkët. Si janë të pashkë si vjetë të veçanda? Janë më të veçanda se nga vitet e tjera. Pa besimtar, si pa është besimtar, si është të festuar? Si është, ja, si që pa me mërë pa besimtar, sa të temo. Shumë e varfër, shumë. Zotë je më mirë. Vetëm 10 veta që ishin e kishë sot, edhe ata duke që më kanë ma leje. Me leje të gjithë, që jemi me punonjës, me ata besimtar që jemi të gjithë me leje. Gëzuar qofsh. Bare. Për të plotësuar lagjit e shtotin.